Soi unë është që do të ndodhë një mbrekulli që kjo histori të shkojmë teje. Kjo është një ato histori tipike që nuk shkojnë dhe ej, pra ndaj nuk ka as kufom sot, të ati nuk kemi as vartë ati, sepse aty është këputur zinxhiri. Pra zinxhiri është këputur që të mos ketë hetimë të ej, mos kemi autor, mos kemi urdhërus, mos zbulohet gjithë ajo pjesa tjetër. Cila është mbrekullia që them unë? Ose që besoj unë. Mbrekullia është që në një ngjarje tjetër, organet tona të hetimit mund të arrestojnë një nga rrëmbësit dhe ai pastaj në statusin e bashkëpunëtorit të rrëfejë se çfarë ka ndodhur në mbrëmjen e 8 shkurtit të vitit 2015. Unë atë videon që e rrëmbimit që është bërë, po ta shikoni nga mëngjera tërë në emision. Po ta shikoni se si veprojnë rrëmbësit, sa qetësisht, janë para një kamere, para i karburanti, veshur me uniformat forcave speciale, kanë përdoru jo pranga, kanë përdoru një fashet, një shirit në ato që përdoru Renea, zakonisht ato shirit plastik, që ato jam më të sigur se prangat vetë. Pra ata punojnë me qetësimet madhe, a i vetë nuk reziston, po pëse se rezistone? Se janë shumë ata jo, dhe a i dikë kanë jo orë aty. Pra po të shikoni skemën se si ndodhë, kjo skemën me kështë e njashme, me qërë më kujtonë, unë kam folur me familjarë të Iversta Fukus në të kaluarën, me të motrën, me pjestarë të ti e të afrë të ti, që të thashtë e njëra të kanë gjithë drejtën e zëllë dhe ta kërkojnë, se të në fundit, gjdo njëri në të botë meriton të ketë një varë. Por, mënyra se si është vepruar me ta, është vepruar që të mos zbulohet. Kush është ngjarja e? Kam një para dy javësh që janë Shkup. Mora pjesë në ceremoni dhe u zhvillua në Teatrin Kombëtar të Shkupit. Kishte ministrat të qeverisë së Maqedonisë Veriut, të Kosovës, ishte ambasadori i Shqipërisë, kishte drejtues lart politik. Për çfarë ishte ajo ceremonia? Ishte për një person që është rrëmbyer dhe zhdukur në Shqipëri para 26 vitesh, në 21 tetor të vitit 1995, për Emzi Hoxhën. S'ka kufom, s'ka autor, nuk zbulohet gjë. Edhe aty kam shumë prova se kjo. Pse ka ngjelur? Se s'kemi kufoma, nuk do zhvillohet kufoma. Kemi ngjarjet e tjera, ngjarjet e Vlorës që kam ndjekur në 2018-ën, që ndodhen brenda një muaji. Albano Xhaferi në 17 qershor u rrëmbye sa erdhi nga Belgjika dhe më mbrapa u rrëmbye Elvis Troqi, 17 korrik. U rrëmbyen në video, në pamje. E dim ku i futën dhe nuk gjetën më, i tretën, ku i tretën. Si zbuluam, i të mbaroi diçka. Kemi një rast tjetër po që e kam denoncuar vitin e kaluar në Burrel, që është një qytet shumë i vogël se Vlora. Janë rrëmbyer dy djemtë xhallarësh. Vjet u rrëmbye mos gaboj Artan Lesh është rrëmbyer 2017-ën, është marr aty është sjell në Kamës dhe në Kamës ka vulluar, nuk ka kufom. Dhe pastaj vjet u rrëmbye Klevis Leshin me qytetit Burrelit dhe s'ka asnjë fare, asnjë përçapje për të shkuar, kush i mori këta? Jan vrarë për 4 vite aty, janë vrarë dy veta, janë zhdukur dy të tjerë, është vrarë një tjetër në Britani, është një me dënim me burgim përjetshëm në burg dhe ne nuk e ndërpresim dot zinxhirin e vrasjeve. Duke mos ndërpresur dot zinxhirin, ajo histori vazhdon. Dhe të kthejmë te historia fund tek tema që kemi, pra tek historia që kemi. Sigurisht që zbardhja e kësaj ngjarje do të ishte, po them, do t'i jepte organeve tona të hetimit ose organeve tona gjyqësore një xhevair, një thesar për të zbuluar një seri ngjarjesh të tjera. Por për fat keq pikërisht për këtë gjë, sepse është kaq e rëndësishme, ajo duket e pashpresë për të zbuluar. Po, duket e pashpresë për të zbuluar. Thashë një herë, personat që ne shohim te filmimi, pra te rrëmbësit, ne se dimë se kush janë. Ë, zyrtarisht, ose po të mbysësh mua kam ca emra atje, po çon si ka? Unë nuk jam as prokurori, as gjyqtari. Qa vlere ka ajo që do them unë? Ne pamat atyret që ishin hyllë dhe dollën nga lokali. Puna është, janë marrë në pyetje, janë marrë në hetim, i ka marrë prokuroria, i ka marrë në drejtorinë e policisë Durrës. Nuk kanë shkuar më tej, kanë ngelur aty. Atyre me, qënë se kjo ngjarje ka këtë loj, si them, unë e quajta si përmarri kriminale, dhe më kote quajta si përmarri, sepse ka një pjesëmarrje shumë të madhe. Zakonisht, krimet të tilla janë krime shtetërore. Pra, ajo e Remzi Hoxhës është krim shtetëror. Krimi, vetëm një strukturë shtetërore, që ka një mbrojtje shumë të fuqishme nga lartë, mund të bëjë një rrëmbim të tillë, pa e çarë kokën fare, pa e hyrë gjëmë në këmbë, dhe ta avullojnë, ata sikur kanë avulluar. Ora, Shqipëria nuk është as India, 1.4 miliard banor, as Kina, 1.5 miliard. Dhe të zhdukesh aty, nuk gjendet, thashë njëherë, është kontroluar një kanal i tërë me eskavator atje, ai që quhet kanali i Acidit, ku bëhet mund, është kërkuar gjithandej, dhe nuk është dorëzuar
ajo ku fom. Unë, me të vërtet, me aq informacion sa kam bledhur në të histori, unë nuk kam fare shpres se kjo ku foma e Enversa Fukus do të gjendet, sepse jam me të njëtë një histori si ata që është duku në 2018 në Vlorë, si ata që është duku në Borrella, apo si kjo që është duku që në 1995. Kurse, ajo që është trishtuse në gjithë histori, është aty janë përdorur, në këtë ngjarje, janë përdorur simbolet e policisë shtetit. Simbolet e shtetit, janë përdorur uniformat e shtetit. Pra, është përdosur shteti. Dhe, sigurisht, ajo ngjarje, a mund ta din, e tha pak më parë, zoti Prenci, a mund ta din, a mund të ketë mes radhë të policisë, mes oficerëve policisë gjyqësore që kanë hetuar, që a mund ta din kush ta bërë? Po, mund ta din. Mund ta din. Pse nuk e kanë zbuluar? Kjo është pikpyetja e madhe. Nuk e kanë zbuluar se kanë frikë të lozin me bishtin e Luanit, dhe u kthehet Luani përballë edhe i merr përpara, apo nuk e kanë bërë dot se kanë qenë paaft. Unë më tepër anoj nga kjo pjesa tjetër, sepse ata e dinë shumë mirë se kush shihet më sa historie. Dhe po të gërmosh këtu, pastaj do të duhet një histori e gjatë për të shkuar në fund kësaj. Dhe unë mendoj që sot në këtë moment, pavarësisht se çështja është hapur, dhe unë besoj që kjo është kombinuar me një ngjarje tjetër, është duke hetuar diçka tjetër që ka dalë kjo rrugës. Thash, kjo është e vetmja mënyrë mrekullie që mund të ndodhi. Ka pasur ngjarje tjetër në të kaluar. Rastësisht është kapur dikush për një ngjarje tjetër dhe ai ka zbërthyer gjithë zinxhirin. Një sër krimeve që kanë ndodhur më parë, kur është zbërthyer ngjarjet e Durrësit, kur është zbërthyer ngjarjet e Lushnjës, kur është zbërthyer një plot ngjarje tjetër. Me një të penduar. Kështu që sigurisht me një të penduar i cili është kapur në rrethana të tjera. Por e fundit që do të them në këtë rast është që te pyetja që ti e nisë emisionin, sa besim kam, për fat keq, në këtë histori nuk kam fare besim, asi do të gjejnë kufomen e Enversa Fukus, asi do arrin ta zbardhin këtë histori, në vërtet, dhe me keqja është që kam shumë frikë, sepse atje lartë askush nuk ka interes të merret me këtë histori. Kjo histori ka brënda shumë ngjarje të tjera të ndodhura në trekëndin e Bermudës, që nga ngjarje që ka ndodhur në mes kryeqytetit, ngjarje që ka ndodhur në mes portit më të madh, se nuk është kot trekëndi i Bermudës, Tiranë-Durrës Fushkruj. Është kryeqyteti i Shqipërisë, është porti më i madh, hyrës dalës në Shqipëri, dhe është aeroporti. Pra këtu është e përqendruar Shqipëria. Prandaj kjo zonë është këtu dhe prandaj ne vazhdimisht kemi dështuar dhe prandaj kemi raportuar që shkon Rëneja me tamtame në Nikël dhe çuditërisht gjen vetëm një bajonet në Nikël, që dhe ai që shet domate atje e ka një armë poshtë arkës, sepse e kanë traditë ata. Dhe ti ka të ndisësh në këtë situatë sot dhe na duket çudi ajo ngjarje atje. Cila është nofka e qytetit të Fushkruajs? Si e përmendin në media? Quhet kryeqyteti evropian i Tritolit. Është ngjarje që ka numrin më të madh, pra vendi që ka numrin më të madh në ngjarje me eksploziv dhe që ka goditur dhe që ka goditur që ja kanë hedhur policisë në oborr, ja kanë vënë te shtëpia, te makina, te fabrikave. Pra praktikisht kjo ngjarje duhet të ketë një grup task force që s'ka lidhje fare me zonën aty, që s'ka asnjë kontakt fare, që ata që janë të përfshirë në këtë histori mos kanë mundësi të interferojnë në hetim. Dhe gjëja më kryesore për mua që kjo gjëja hetohet është kush, ajo që ne themi gjithmonë, duhet të ketë vullnet për ta zbuluar. Prenqi, duhet ta mbyll me ju. Po, jo, më lër vetëm një moment. Leonard Mehmeti, i njohur si Nani, i zhdukur në 2016 pa gjurmë. Mario Metushaj i zhdukur në 2017 në Vlorë pa gjurmë. Albano Gjaferi i zhdukur në 2018 pa gjurmë. Elvis Troqe gjithashtu i zhdukur pa gjurmë. Ka në Shkodër personazhe dhe persona në matë e Tira me radhë, përmendi rastin e dy kushrinëve Leshi ka dhe në kryeqytet e Tira me radhë. Zoti Prenqi, pyetja ime për ju është, çfarë dëshmojnë këto zhdukje të personazheve të shumë përfolur? Cila është gjendja e rendit dhe sigurisë në vend nga njëra anë dhe a dëshmon kjo sipas jush për një agresivitet të krimit të organizuar dhe për të rikthyer pastaj Enversa Fukus, a besoni që një ditë ajo ngjarje do të zbardhet? Së pari doja të, duke ju referuar videos që ju sapo transmetuat, doja edhe si qytetar, po edhe si ish drejtues policie, edhe si punojnë si administratës publike në Shqipëri, familja Stafuka i ka të gjitha të drejtat ligjore dhe njerëzore për të kërkuar. Dhe normalisht ajo
është drejtë e çdo qytetari të Republikës Shqipërisë për të kërkuar për njerëzit e afërm, sepse realisht ne jetojmë në një vend shumë të kriminalizuar. Por, po do të ndalimi vetëm të stafuka, ne do të harrojmë të gjitha ata që lexove, që sapo lexove. Lista është edhe më e gjatë. Unë do ta shikoj problemin në një gamë më të gjerë, sepse ne na mungojnë politikat dhe strategjit e luftës kundër krimit. Po. Te kjo që po thua një fjalë ilustroj. Babai Elvis Troqës, unë kam pas marrë intervistë, kam takuar shpesh herë, ndroi jetë nga marazi se nuk gjeti dot kufomën e birit dhe e kam futur në arkivol me foton e të birit në gjoks. Në rregull? Pra, kjo është drama që përjetojnë pastaj familjet shqiptare që humbin familjarët e tyre në Torrefa. Kemi një periudhë shumë të gjatë të shtrirë në kohë që qytetarët shqiptar ngrohen, por dhe ftohen me fjalët e politikës dhe fjalët e drejtuesve të lartë policisë që ja i kemi të evidentuar, do të godasim kaq grupe kriminale, kemi parë ministra, kryeministra, drejtorat përgjithshëm të policisë, kemi parë diplomat huaj, peshku i madh sot, peshku i vogël nesër, peshku i mesëm mbas nesër. Në fakt, unë që e ndjek ashtu si dhe ju që jeni gazetarët kronikës së Zez, që ju falenderoj të dyve për guximin dhe kurajin. Por ne jemi të kronikës së Zez e bën realiteti. Po jo të kronikës së Zez, të Zez. Në fakt ne jemi të aktualitetit. Por në fakt keni merita të veçanta dhe guximin e veçantë që realisht e keni gjurmuar ngjarjet kriminale. Por në fakt unë do të them që mos pasja një vullneti politik për të motivuar me politikat goditjes së krimit, strukturat e specializuar të luftës kundër krimit, të qonë në një krizë besimi për të thënë që vrasja e stafukës nuk do të zbulohet kurrë. Dhe me këtë me radhë ishte edhe i vllai në kronikën që transmetuat ju. Dhe ai ngjason si ai i thomi ne që shkon për të vënë brirët dhe nxjerrë dhe sytë. Po, mos zbulimi i rëmbimit të Enver Stafukës, si pas jush, zoti Prenqi, a mund të vdes edhe të shuaj jo, tjera ngjarje të tjera kriminale, për cilat ai mund të ketë patur djemi, apo... Shiko, populli ka një fjalë të shumë të artë dhe shprezdhënse, se thotë gjaku kur nuk humbet. Populli e ka, është fjalë popullore kjo, gjaku nuk humbet. Do të vijë një kohë se edhe këto që i përkasin botës krimit, strukturave të krimit, do të plakën, do të tregojnë, do bëhen pishman, do prishën njëri me tjetrin. Historia e botës krimit në Shqipëri ka treguar grupet struktura kriminale në këto 30 vite që sapo janë fuqizuar, në momentin që janë fuqizuar, kanë filluar të bëhen gjeloz për njëri tjetrin, janë prishur, ju ka filluar qarja, ka eksperienca plot që të mos e majmë opinionin publik me historia. Problemi është që opinionin publik duhet ta mbajë me shpresë. Për të patur një shpresë për goditjen e kriminalitetit, sidomos për njerëzit e zhdukur, që janë krime të një niveli shumë të rëndë, atentatët e kohëve të fundit, e kemi përmend disa herë, vetëm këtë vit kemi mbi 16, 21. Impakti i tyre shumë i rëndë. I rëndë në opinion publik. Kemi 21, mos gabojmë, 22 atentate. Por si statistika, qeveria thotë janë pak, por impakti në publik është jashtëzakonisht. Shiko, ka ikur koha, zoti Hoxha, që statistika të kriminalitetit nuk numërohen numra. Jo, tani do të mermi me cilësinë e kriminalitetit. Dhe në rast se kemi 21 raste atentatësh, 16 pa autor, do të thotë që ne jemi zero. Pikrisht. Ne kemi humbur kontrollin mbi territorin, kemi humbur luftën de facto dhe de jure me satelitët se do ta marrim kontrollin. Sepse në rast se ne nuk zbulojmë, sepse policia e trondit krimin kur zbulon pikërisht atentatet dhe këto krimet si këto të stafukës. Ky është besimi i publikut. Në rast se merremi ne për të zbuluar atë 21 vjeçarin që vajti për të vjedhur për kafshatën, pra ajo nuk është ndonjë merit. Po edhe Hoxha nuk ju përgjigjet. Në vlo, po pikërisht, pra pikërisht duket një agresivitet të sipërme pikërisht. Pra duke i zhdukur në këtë mënyrë duhen të provat. Nëse ju kujtohet, kemi patur plot ministra që sa po kanë marrë detyrën, mbas 2-3 muaj kanë thënë së shpeti do të godasim 40 grupe kriminale, 3 familje kriminale, 50 banda këti. Thash, kemi patur diplomat që kanë lançuar për goditjen e peshkut madh, peshkut mesëm, peshkut vogël. Në fakt, çuditërisht
Të gjithë këto kanë majtur peng strukturën e policisë, sidomos në mënyrë të veçantë strukturat e hetimit krimit, sepse policia shqiptare në atë shifrën e majme, nga 9.000 që vajti 12.000, kanë shtuar efektivet e policisë nga momenti që ka ardhur në qeveri Rilindja, kanë shtuar plot 3.000 punonjës policie. Por tek policët cilësor, tek departamenti hetimit krimit, tek strukturat e policisë kriminale, kemi paksim të tyre. Pra, ne kemi prezencë policie me uniform më shumë se çdo vend i rajonit dhe çdo vend i Evropës. Po qytetërisht nuk kemi policie efektive për gjurmimin, për hetimin, për zbulimin dhe ndëshkimin e krimit, sidomos të krimit me intensitet të lartë dhe me ndjeshmërinë publik, siç janë atentatat, siç janë grabitet, siç janë rrëmbimet, siç janë zhdukja e personave. Atëherë, a ka ardhur momenti që politika të dakordsohet, majta se djathta, se në qendër, gjitha bashkë, të krijohet një vullnetim i fillt politik. E dini, zonja Lala, që unë e kam trajtuar dhe në media tjera, se janë mbi 70 punonjës policie të trajnuar më smiri dhe të certifikuar me master profesional për menaxhimin strategjik të policisë dhe për zbulimin e krimeve të rënda, mbi 70 veta dhe asnjë nuk është në detyrë, i kanë mbyllur në qelës, në Akademinë e Rendit i kanë kthyer në lektor, të rëndom, të për rolin bazë, për patrullën e përgjithshme, dhe nuk janë ndrejtim të strukturave të hetimit dhe të zbulimeve të krimeve të rënda. Kjo është ngjarja më e rëndë. Me habit misioni Pameka dhe ICTAPI, ata normalisht nuk ndërhin punët e mbrojtshme të qeverisë. Por ata orientime dhe rekomandime, ato për këtë punë janë, sepse janë organizata monitoruese dhe rekomanduese për ta quar policinë shqiptare drejt standardeve të Bashkimit Evropian, për hartimin e ligjeve me parafrim të standardeve të Bashkimit Evropian. Po qytetërisht, kontributi i taksapaguseve të Evropës, kontributi i Pamekës dhe i Citapit, njëra organizatë evropiane dhe tjetra organizatë amerikane, të cilët drejt për së drejti punojnë për të rritur standardet e policisë shqiptare. Si ka mundësi që heshtin dhe nuk kërkojnë që ore, këto janë investime të misionit Pameka dhe i Citapi, përse nuk i nxirrin në arenën e boksit pikërisht të policë edhe oficerat trajnuar, po mbahen të kyqur. Pra, ky fakt, zonja Lala, do të dalë pikërisht e pyetja juaj, të qonë në një konkluzion që kemi të bëjmë me një kriz të leadershipit, që nuk shlirohet dot nga pengmarja politike, dhe kemi një kriz besimi që drejtuesi i policisë nuk beson tek varcit edhe pse janë të trajnuar nga organizmat ndërkombëtar. Pra çka do të thotë që nëse ne kemi krizën e besimit brenda rradhëve të policisë, ku vetë kryeministri në atë urdhrin e 100 ditë që tash do ta gjejmë fajtorin brenda jush. Pa e din kryeministri se janë personat e inkriminuar. Përse nuk sinohet që të bëhet reforma strukturore e policisë, po mermi me rokada, emrash. Edhe nga viti 2015, unë e kam përmend dhe me emër, po kam mbi 10 persona që janë kthyer nga viti 2015 deri në vitin 2021, 4 ose 5 herë në një vend pune. Po një person që nuk sjell risi, nuk sjell rezultate. Pra konkluzioni është që shëndoshja e policisë mund të sjellë pasive. Vjen vetëm nga politika, shëndoshja e policisë vjen nga vullneti politik, heqja dorë një herë mirë nga politika për ta marrë peng dhe investimet të policinë e shtetit për të ngritur strukturat mirë thillta të zbulimit krimit. Por, një herazi ftoj prokurorin të paktën, tani që janë vetinguar një pjesë, të bën pjesë aktive e hetime. Ne nuk kemi një prokuror që të bëj hetime kryesisht. Si duat të ri larg politikës për ta përmbyllur. Edhe unë kam jashtë politikës. Shiko, zonja Lala, nëse ma morët politikisht, po kam të drejtën, kam të drejtën time për t'i thënë opinionit publik që s'po trajtoj politikisht. Fakti që kam shërbyer 25 vjet në policinë e shtetit, unë me zemër dhe shpirt e dua policinë e shtetit dhe duhet të jetë me performancë të shkëlqyer për një jetë më të qetë dhe të sigurt. Jetë shumë e vështirë për institucionet për ta zbardhur këtë ngjarje? Zbulimi, unë them që ngjarja e Stafukës është e zbuluar. Është e zbuluar. Për mua, ngjarja e Stafukës është e zbuluar. Është zbuluar. Por nuk duhen ta zbulojnë. Zoti Hoxha, këtë një nuk duhen ta dokumentojnë policia. E tha zoti Hoxha, e thash edhe unë në një sipërmarrje kriminale ku marrin pjesë një repart. Ati ishte si reparti Renea. Si ka mundësi që asnjëri nga pjesëmarrësit akoma nuk është penduar
ose akoma nuk është krisur në këtë grup kriminal, po s'ka shku as kusht i trazoj. Kush ka shku t'i pyës? Hoxha me një fjali. Shko, kjo ngjarje, në pamjet par duke se kur nuk ka interesa politike të përfshira, pra se kur nuk ka motive politike. Por në fakt, kjo ngjarje mbulon shumë ngjarje të tjera kriminale ku politika është e përfshirë, një. Dhe ata që kanë organizuar këtë ngjarje, pa diskutim që politika i ka përdorur në ngjarje të tjera, i kanë shërbyer që nga fushatat zgjedhore edhe deri tek problemet e tjera, hallet e tjera që kanë, ne dim që ka politikanët tanë. Pra, duam s'duam ne sado që ne të mundohemi ta largojmë nga politika, kjo nuk është një ngjarje përfshirë, sepse këta që janë tash kjo sipërmarrje ka brenda element komponent, të cilët dashur pra dashur kanë qenë të përfshirë në atë pjesën e errët, në botën e errët të politikës shqiptare. Sot, pra ngjarja ka ndodhur në 2015, ne e dim pak a shumë se duhet tash vendosim çik 2015 ishte një realitet tjetër. Pra në shkurt të 2015-s nuk ishte marrëdhur akoma. Në 2015 ka qenë ai viti ku ne zbuluam 99.8% shkatruam 99.8% kanabisin. Pastaj erdhi 2016-a, pastaj erdhën këto tjerat. Dhe këto personazhe që kanë organizuar të rrëmbim, kanë një vimësi, na ka dalë dhe më mrapa. Me gjitha të, gjëja që do të tariteksoj dhe njërë, është si themi, ngushulloj familjarët, u japë kurajo në këtë histori, po mos e gjindor, por për fat keq shancet që ata dhe ne të shkojmë në fund sa historie dhe të ndëshkojmë për gjesit e vërtet të asaj ngjarje, janë fare minimale. Vetëm një mbrekulli mund të na çojë në një zbardhje të vërtetë të asaj ngjarje. A e dim kush e ka bërë? Çfarë vlere ka ajo? Ne nuk jemi as prokuror dhe as gjyqtar që japim verdikt. Ne nuk ndëshkojmë, ne bëjmë apel, ne ndërgjegjësojmë publikun, ne i kërkojmë opinionit publik që të jetë i vëmendshëm në këtyre ngjarjeve. E përmenda pak më parë, në total si numër statistikas, vrarësh, këto lloj ngjarje nuk janë shumë, por impakti që ato kanë në opinionin publik dhe dëmi që i shkaktojnë besimit të publikut ndaj policisë, ndaj prokurorisë. Dhe ne kërkojmë sot, se më kujtua kjo, ne kërkojmë sot prokurorët. Gjysma e prokurorëve presin të shkojnë te vettingu, janë të hallakatur me ato dosje se ti ke parë shumë mirë që s'din ku vetë. 30% tjetër i kanë dalë fare. Pjesa tjetër janë që e kanë kaluar nuk din nga të vend. Pra në këtë situatë, me këtë gjendje të organit hetimit, me këtë gjendje të policisë shtetit, me këtë situatë gjyqësorit, si mund të rriten shanset dhe shpresa se kësaj ngjarje mund të shkohet në fund. Artan Hoxha, të falenderoj për gjithë kontributin që dhe në këtë mbrëmje. Faleminderit edhe ju, zoti Prenqi. Ky ishte emisioni në Shënjestër për mbrëmjen e sotme. Në fakt ne jemi përpjekur të sjellim fakte të reja dhe të lëvizim sadopak ujrat për zbardhjen e një prej ngjarjeve më të mistershme të ndodhur përgjatë viteve të fundit, që kanë fakt zbardhja e saj mund të sillte efekt zinxhir për zbardhjen e shumë ngjarjeve të tjera kriminale që sikurse tha dhe Hoxha edhe Prenqi kanë ndodhur përgjatë viteve të fundit në Tiranë, Durrës apo edhe në Fushkruj. Përpara se të ndahem me ju, do më duhet të rikthehem në nisjen e emisionit në Shënjestër.